Dhe nuk krahasohet dot dhimbja edhe situata e shqiptarëve dhe serbëve me izraelitët dhe palestinezët. Nuk mund të thuhet afërdita që ne jemi pozicionuar sikur të ishim pozicionuar në anën e Serbisë në raport me Kosovën, sepse kanë qenë mu izraelitët, ata cilët edhe nëpërmjet dokumentarit e pasqyrojnë një realitet që ishin pozicionuar për të mbështetur viktimat civile të Kosovës, për të mos lejuar një holokaust të ri në zemër të Evropës në fund shekullin e vitit 20 dhe kjo zonja që është zonja Jasmin Friedman, që është deputete opozitare atje, e vendos spikam, thot faleminderit, thot jo vetëm për atë çfarë ju keni qëndruar me neve si popull, por për atë çfarë kanë bërë etrit tuaj, gjyshërit tuaj, për të ndihmuar hebrejt, ata cilët informacionet cilat sot u shpalosin nëpërmjet komunikimit përbashkët të dy kryeministrave, Benjamin Netanyahu edhe Edi Rama në Jerusalem në vizitën zyrtare. Këtu nuk dua të ndalem, po i veçoj këto elemente, këto detaje. Sa ti të ndalem